Pak ditë më parë, zëvendës ministrja e buqësisë dhe zhvillimit rural Frida Pica në komisionin e vrimtarisë prodhuese tha se do të ketë disa iniciativa në këtë sektor, siç janë edhe ngritja e akademisë së barinjve, pasi sipas saj kjo punë po braktiset. Por për vetë ata persona që e bëjnë këtë punë, nuk ka nevojë për shkollë, pasi eksperjenca i ka mësuar ndër vite. Lim Shahini shprehet se për të kullotur bagëtin nuk është e nevojshme shkolla, ndryshe nga ana shëndetësore që ka nevojë për veterinerë. Selimi, i cili banon në një nga fshatrat e Klosit, thotë se kjo punë nuk do shkollë, por vullnet. S'duhet të jenë në shkollë, blegtëria ruhet në pashkollë, në më shkollë, por në pashkollë ruhet. I kanë rrit po artur në gjithë jetën. Politikanë thonë, këtë që barit duhen më shkollë, historikisht barit pashkollë kanë qenë, po blegtëria ka pas përparu. Qëftë para privatizmit, qëftë më kone në vërhëgjës kanë pas pashkollë, edhe tani pashkollë janë, se ato më shkollë hikin, nuk rinë këtu. Blegtëria hecë po të rrush, së një fasë mërë të zderësëm, dhe të akullotish, ti mirë mojsh, ato ko, je, kurse politikanë s'kanë shtu në tjetërën, duhet bariu më shkollë. Ajo është lafikot, sa, s'ka vlerë. A vetriner me u bojgjil pona o qeter vetrineret, dyktorat e vetriner, ku se bariu, bariu s'ka në vej për shkollë. Dyshe me ndonë, i merë hoxha nga kalaja e dodës në Diber, për i merin, shkollë nuk duhet të kullosë shbagëtin, por shkollë duhet për të marrë me politikanët tanë. Do në taktin, të rrish për para, të hesës i mas qefi, mëse këthesh delën asan e katë dose, ti shkoj e delja. Shkoj e në hava vetë. Ajo është takti deljes, i bekonës, e ka beku i madhi zotë. Delja do në fillin, ta këthesh me fill. Që bani që bani, din me këthije, din mira fillin, ajo që bani. Shkoll duen politikonët, jo baktia, po politikonë jo ba, ma kishë baktia. A ba si derët në fesë. Mu këm pas 200 kërën bakti, ku nuk këm pas nevojnë për shkollë. Shkollën që bani e din vetë si ruat baktia, si këthe. Deklarata e zëvendës ministres Frida Kripsa, bingritjen e Akademisë së Barinjve, kanë gjallur reagimin e mbar publikut, duke u bërë hit edhe në rrjetet sociale.